Pishina në. Do ikim, po ja, të bëjmë një dush trupi. Dy të hapme duresh i myte katër vetë. Direkt. Po tani do vish në pishinë, në plazh, do ikëm. Se që bëra një lëmë shumë këtu, nuk e di. O zot. Shpirti më lishë vendi, si më ka ardhë, e bam. E unë zemrat e mia veksha. A e di pe ça, ça goje është ajo, a e di pe ça është ajo. Kurgjo s'jem une. Në xhep. Sa sa majmullë që din ban. Nënës time i thot maminja. Ka marrë maminja Karminat, buskuqat. Ajo i më merr? Ti ka marrë gjithë buskuqat, tha. Po, e pa, si dhe ti ka marrë këri buskuqat. A i vdes të do me, tezja vetja bën, është Dafina në Londër, zemra, motra e nusës latë. A e bën thotë, ajo kur hynë dhomën tonë si në Disneyland, me po kënaqet, taket, shminkat, rruzat, e di ça bëhet. A nëna e vet askund s'është me këtë punë. Ah. Kur nuk lyhet, kur... A as nana as baba. Ka halla. Ja hëngsha atë ftyrë be ishte rrit. Për zoti dy muj ditë, sa ndryshon fëmija. Rriten fëmijët me ditë. Jo? Me ditë, bash. Kom për djeqë kështu. Ku ta fiki? Ku ta nen? Ku ta rregulloj? Kush të më rregullon mu? Ja, i gjeta sot. Po, dje ne nuk gjenim vetën. Ua. Ça gjete, Melina? Po, streqet dje për... Që na thanë me i me vete, aq i kam kërkuar hiç. Ja, hapa sundukun sot, dolën. Kisha fut aty gati për ke fakiri. Andre. I kisha fut ke ajo e fakiri që kishim bërë gati. A e di për dashni e kemi çu dje krejt. A e di për dashni e kemi çu krejt. Për dashuri e kemi çu, mes vete. Tha magaj kish pat frikë na bjen alkool neve mos po mbytena ne përkundrazi. Ka thonë ku isha ma herët ti çuj këto. Ja më duhet, shiko, dy muaj këtu. 200 vjeç. Duhesh ajo, me thënë drejtën. Duhesh, duhesh. Në valla ka pak se s'kishin parë një Elinar që ishte shpirt feste. Ua. Po, unë pedi, e kom pa fytyrë, e kom di që Elinara është shpirt feste. Gjanë më gjanë, po aty e ato talentin Po, unë kam një muaj që them DJ, DJ. E Randin, ishte... O, plak jam shtrirë. O, me Randin. E, po, kur jem, ti, ty, e, u zbart, ne krejt në krevat të Elinara, Andeli pa kish bashku krevatin Elinarës edhe e Randit, jena hedh krejt mbi Mbi këto? Kjo pralla tregonte. O, be, ça kena bo të qesh. Unë nuk e di, po Randi dhe Elinara ishte shpirti festës. Jam me, jam me. Nuk kanë kënaq, bre. Hajt sa pash ata të dy. Po, zemra fillun komët u bon gërshetër. Nuk e di, neve, neve na i Ai, ai DJ veç na shifte, e thash, a ke pa kështu edhe 1000 vet kur i ke në klapi? Jo, s'ke pa. Nan vet, thash, Ej, kur e kom pa, same se cëlli ma budall se tjetri, a dish kur i lishojnë qenë të lidhun, ne, bash një. Shiko, unë harrova që kishe dhe... Na duhesh të be, me unë bytë. Po qa? Ne jemi të rinj, po... E hoqa mendjen nga to. Më të rinj se ne, kjo dhe Randi ka qenë. Ti s'ishe këtu, këto vetë flesh, unë thash, me kështu hallallëkin ma të madh ja jap pa kokër inati finalisti e parë zgjidhet Elinara. Më ka kënaq bre. Se di sa ka qesh njerëzit dje. Se ka tani. Nga sa ka gjesh, po krejt secili ma budall se tjetri, asnjëni ma i mençëm, E ke hiç. parasysh ku mban qenin lidhur që E u lëshua. Ama kjo, sikur se na mban kontroll neve, a kështu shkon? O zemra, unë po të them, ju kam vunë gjumë gjithë dhe kjo thotë sikur na ma kontroll. Ula aty kjo, unë i thosha Big Mama, shko aty, thash po na rref më mirë, thash leje. Thash ko të ka thënë agaj të ri vetëm Big Mama, se kjo bërtiste, do rri unë këtu. I thosha, po prit moj mama, thash leje të flej, ja kupton për ty. Pa, se merr të vesh, jam Po si marrë fleje, me pianet, më thoshte mu mle po mu. ti mund trego. Oj, Po unë e pash si ta late, nëne, ai qeshmet e zorti. mia. Jo, jo, ishe shumë mirë prapë. Po. Unë e di se si funksionot me këtë. Qeshmet e mia, o plak. Jeta ime më ka shku në për parti e në për... A di sa vjet, kam një 3 vjet që fare. 3 vjet që Po, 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 s'ke ti. Para, nuk para, mbaj për të me thënë drejtën. Po, po ti dy muj s'ke na pi alkohol ne. Isha, i kisha dhe pak. Edhe di si bëshim si budall, si utum. Pi tequila, pi eh, vodka, pi... Po Qa të them, gjeshim? unë po them Ai, i katro. banakieri, barmeni, uh, veç e rrinte kështu, i habitur. Unë tek eh, sa herë vi këtu, me thënë drejtën në Shqipëri, O Hana, bushin. Kidi, Reardi. me bushin, me çunat, gjithmonë te escape shkojmë, për atë zot. Se këta janë disa, kanë disa pika, po. Andrea, kujdes mikrofonin. Po. Nëse, Po mbramish. po. Dalim, por e, si që hy, ashtu dal, okej, e kupton. Po mbrami ishte. Po ti edhe i... Prajmi. A di sa ka të bëhe gjendje emocionale. E pra, Edhe dy muj ditë s'ke pi. Gja ajo është e gjitha, që, sepse Gjendja më gjendja, si je. kur do, Po, gjendje. kur do për shembull që ta kalosh një diçka të rënd, të rënd, domethënë jo të rënd, se nuk po e bëjmë luftë fare, por eh, kur do ta kalosh atë lloj situate pi. me ajo trupi nuk është i lidhur me, ta Shkatron. përballoj. E kupton, vetëm ha thu po pi, po pi se duket mirë. Po u kënaqëm, pas kemi pas nevojë. Unë për nuk atë knaqe, unë krejt i harova veç kur më kujt, kur më kujtohet ajo, ajo besa dohen, kur e pash aty, o zot. A di si më ka rëthe pa atë storin, veç kur e kom pa, o zot, ajo më ti, e- e- së ne pash, për qatë, së nuk ngopa. Ishte ishte e befasueshme. Ashtu ne ashtu harrojmë për ditë që jemi këtu me për atë punë. Zemre halës, ej, shumë ka marrë malli, o zot. Edhe 17 ditë je. Edhe shta, a, ta shkruj aty se e kam. Jo më se jo më është 3 sot. Po, edhe 7 me 20 ditë, me 20 që i final. 17 ditë ikëm, s'do jemi më me njëri tjetrin. Aman, sytë mos va pafsha. Për zotin e disa keq po më vjen. Për zotin. Sytë mos va pafsha. Mua do më mungoj vendi i gjithë. Po lëre vendi. Ester, rregullo mikrofonin. Më falje. Shkojmë. Vendi. Treshi sot. Gjithë njëri, gjithë nga i pari te i fundit do mungojnë. Për zotin. E, p- Kemi jet, kemi bashkëjetuar 3 muaj, plak. Unë lidhem shumë me me kështu. E di shumë bukur që do. Unë e- unë do unë do unë do mytem, unë kam ditë që po e mendoj edhe më kap kështu si me të qarë. Po unë lidhem Dalim që shumë me këtu, njerëz. se ato parcelën nuk do ta ham dot, po Andrea, rregullo mikrofonin. ku e lash? Po s'ka rënë. Kur dal sa tim këtu në Shqipëri, Dita ma gajtë viti vadis parcelën. Bëm gjithë, kemi bërë gjithë atë seri, gjithë atë parcelë. Po u mbollën vonë. Ato në serë mbillën 25 shkurt. Anduel! 17 ditë vlla. Anduelino! Disa më vjen për qartë beton. Sa Për qa? keq më vjen. Për qami? Që do mbaroj. E, po kishe kohë mos të vinte të qaje, kishe kohë dy muaj ta shijoje. E kam shijuar. Ashtu dhe. S'po them që se kam shijuar, po them do më mungoj. Shijoj edhe këto ditët. Këto dy javë. Ditë. Fermaxhi. Ferëm. Filloj mbaroj ferëm. Inshallah. Ditën kur ti linde me vaduri.